3 ambiente të përshtatur për kultivimin e lëndëve narkotike janë zbuluar në territorin e Malësisë së Madhe. Në pranga është vënë një 35 vjeçar, gjithashtu është shpallur në kërkim një tjetër i ri. Po ashtu të ndaluar janë edhe 4 punonjës të OSHE-s, ndërsa një tjetër është vënë në hetim. 35 vjeçari i arrestuar nga operacioni policor është shtetasi Kol Nakaj dhe personi tjetër i shpallur në kërkim akuzohen nga uniformat blu se kultivonin drogë në 3 ambiente të ndryshme, në një banezë dhe në 2 stalla të ndodhura në fshatin Boriçimat të Malësisë së Madhe, përmes pajisjeve elektrike që i furnizonin me lidhje të paligjshme të energjisë elektrike. Punonjësit e OSHE-s të ndaluar për shpërdorim detyre janë shtetasit Valentin Kuvendaj, Giuliano Ceraj, Faik Muselaj, Fatmir Kajoshaj dhe gjithashtu është vënë në hetim një tjetër punonjës i OSHE-s, i cili akuzohet gjithashtu për shpërdorim detyre. Ndërkohë, gjatë operacionit shërbimet e policisë, të cilat në fshatin Boriçimat kanë zbuluar 3 ambiente ku kultivohej kanabis, kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 771 bim të dyshuara narkotike kanabisativa, 6 kg 250 gram materiale bimore të dyshuar kanabis, 195 lampa elektrike, 21 copë aspirator dhe 20 copa filtra ajri që shërbenin për kultivimin e tyre. Ndërkohë, autoritetet vijojnë punën për dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje dhe kapjen e 36 vjeçarit të shpallur në kërkim.